Do qëndrojmë te turizmi, por këtë herë në Shqipëri, si është përshtatur ky sektor në periudhën e pandemisë? Për të diskutuar më gjërësisht, do të lidhemi tani me zotin Besnik Vathi, kryetari i Shoqatës së Tur Operatorëve Shqiptar. Zoti Vathi, përshëndetje. Përshëndetje. Si po përshtatet të turizmi, sektori turizmit me realitetin e ri që po përjeton tashmë e gjithë bota të pandemisë? Është shumë e vështirë të flasësh për shtatje, sepse biznesi i turizmit në Shqipëri, ashtu si në gjithë botën, është goditur shumë. Është goditur shumë dhe pasojat janë tepër të rënda. Do ketë ka pasur rreth 70% largim të punonjësve të këtij sektori, pra kanë kaluar pa punë, janë mbyllur rreth 50% e disa bizneseve në turizëm, kanë dorëzuar mjediset e tyre, madje disa janë pezulluar edhe përfundimisht. Nuk bëhet fjalë për aktivitet turizmi në një situatë pandemie. Aktiviteti ka biznese të cilat që nga 1 janari deri më sot nuk kanë arktuar asgjë, pasi nga natyra e tyre specifike mund të ketë ndodhur që të mund të jenë vetëm një biznes ardhjesh të huajsh të cilat ata kanë munguar këtë vit. Pra bëhet fjalë që vërtet në total nuk është rënja 90%, por nëse ne në Shqipëri flitet për një rënje 60-70%, brenda kësaj mesatare ka biznese që s'kan arktuar asgjë. A kanë ndikuar këto shtimi numrit të vizitorëve, të turistëve, të qytetarëve të Kosovës që vazhdojnë të vinë në Shqipëri, qoftë edhe për shkak të kufizimeve që kanë në vendin e tyre? Duhet nga shifrat e dala deri në fund të tetorit, edhe ardhe e turistëve kosovar është 25% më ullët se sa vitin e kaluar. Pra, pavarësisht se hyrja e tyre ka qenë e lirë në Shqipëri, përsëri numri tyre është ullur. Kjo do të thotë që, do të thotë shumë, pra, nuk mundet do të ne të arrim në konkluzione që turizmi shqiptar shpëtoi nga ardhja e kosovarve. Turizmi shqiptar nuk vdiq për shkak të ardhjes së kosovarëve, sepse nëse nuk do të ishin dhe ata, atëherë situata do të ishte akoma më e rëndë. Pra, nëse vërtet nga Kosova e kanë të lirshme të vinë, por nuk është pengesa kufitare ajo që po i pengon sot lëvizjen e qytetarëve për turizëm nga jashtë brenda vendit, brenda Shqipërisë, apo nga brenda Shqipërisë jashtë vendit. Nuk janë vetëm pengesat kufitare. Pengesa më e madhe është pandemia. Njerëzit nuk planifikojnë udhëtime në kohën e pandemisë, pasi ekziston mundësia që gjatë udhëtimit të infektosh, të marrësh infeksionin. Këti kushti duhet i shtosh edhe gjendjen ekonomike të më të vështirë se sa vitin e kaluar të shumë qytetarve për shkak të humbjes së vendit të punës, për shkak të rënjes së aktivitetit në shumë biznese. Kjo bën që edhe kërkesa të jetë edhe më ulët. Si mund të ndihmohet turizmi në këtë situatë që ashtu siç e thoni ju, edhe shifrat është disi alarmante, me 70% punojësve të larguar? Shiko, nëse ne diskutojmë që 70% e punojësve janë larguar, humbja dhe dëmi është shkaktuar tashmë. Sepse këta punojës nuk është se janë të gjithë që janë larguar, janë pa punë dhe me zorë po presin të ripunësohen. Ta janë rialokuar, kanë gjetur vëndet të tjera
pune. Pra, biznesi ynë i humbi këta punonjës të kualifikuar. Dhe nëse ne flasim për 70%, bëhet fjalë për një përgatitje profesionale të tyre gjatë 10 viteve të fundit. Pra, bëhet fjalë për një humbje të madhe që buson industria e turizmit edhe në investimet e fuqisë punëtore. Nëse ne flitet se çfarë ndihmë kërkojmë, ne i kemi kërkuar qeverisë, i dërguam madje para një muaji, nuk kemi marrë akoma përgjigje, një letër të hap ku i kërkonim të merreshin masa efektive për mbrojtjen e kësaj dhe mbështetjen e kësaj industrie në planin e bizneseve, jo thjesht të punonjësve. I kemi kërkuar gjithashtu që duhet të rishikoj një herë edhe planin perspektiv për ngritjen e biznesit të turizmit pas vaksinës, në kohën kur në të gjithë vendet do ketë lirshmërinë për të udhëtuar, konkurenca do jetë shumë e madhe dhe nëse nuk do të jesh i përgatitur me dëmet që kemi shkaktuar, do duhen vite për të rimar vitin 2019. Zoti Vati, faleminderit shumë që ishe me ne ditë të mbar. Ditë të mbar dhe ju.